Mirë, mirëkthyer në studio, do të flasim për zhvillimet politike në vend. Pas ditën e djeshme është mbledhur Këshilli Kombëtar në ndritimin e Sali Berishës, ku është diskutuar dhe janë marrë vendime se çfarë do të ndodhë ditën e njëjtë në seancë plenare, por dhe çfarë do të ndodhë me 3 mars, kur është paralajmëruar edhe një protest kombëtare. Por për më shumë do të lidhemi tani me gazetarin tonë Ardit Hoxha. Ardit, përshëndetje. Çfarë u vendos dje? Çfarë plani ka për nesër Partia Demokratike? Kryefjala e mbledhjes së ditës së djeshme, por edhe asaj që deklaroi zoti Berisha gjatë të pjesës publike të mbledhjes së Këshillit Kombëtar, ishte protesta dhe është vendosur që në seancën e ditës së nesërme do të ketë sërish një grumbullim të demokratëve mbështetës të zotit Berisha dhe të atyre deputetëve të cilët nuk mund të futen brenda në seancë për shkak të pezullimit nga Komisioni i Etikës. Mes tyre është dhe zoti Berisha dhe zoti Noka, të cilët nuk e kanë përfunduar dënimin e marrë javën e shkuar dhe u bashkohen atyre deputetët e tjerë, zoti Spau, Bylyk Bashi, por edhe deputetët e tjera të cilat u dënuan gjatë mbledhjes së djeshme të Komisionit Etikës për bllokimin e seancës së djeshme. Përtej kësaj proteste të ditës së nesërme përballë kuvendit, Këshilli Kombëtar ka vendosur që do të ketë edhe proteste të tjera përpara protestës së madhe të datës 3 mars, që pritet të jetë protesta kulmore e këtij aksioni të opozitës së drejtuar nga zoti Berisha dhe zoti Meta, që prej fillimit të muajit shkurtës. Protesta të tjera si? Ne kemi parë funksionarë Partisë Demokratike që kanë paralajmëruar bllokime rrugësh, mos bindje civile, është bërtirje për mos pagim taksash, lidhen këto tek ky skenar? Sigurisht të janë pjesë të këtij skenari dhe kanë qenë pjesë të diskutimeve gjatë mbledhjes së Këshillit Kombëtar mbrëmjen e djeshme, por nuk është marrë ndonjë vendim konkret për protesta lokale apo protesta të këtij karakteri me bllokime rrugësh apo dhe me akte të tjera të mosbindjes civile. Ajo që është konkluduar ka qenë protesta ditës së nesërme dhe protestat e tjera në oborrin e parlamentit, sa herë që do të ketë seanca plenare dhe gjithashtu organizimi dhe mobilizimi maksimal i të gjitha strukturave për protestën e madhe të datës 3 mars. Mbetet për të parë në fakt nëse këto llojet e tjera të protestuarit, të siç mund të jenë bllokimi i rrugëve apo aktet e tjera të mosbindjes civile për të cilat në fakt ka folur zoti Berisha, por edhe zyrtarët e tjerë të lartë Partisë Demokratike do të aplikohen para datës 3 mars në një farë mënyrë për të ngritur akoma më tej zëmërimin apo dhe frymën opozitare tek protestuesit që pritet të vinë në Tiranë datën 3 mars, apo do të zgjidhet një teknik tjetër që deri në datën 3 mars të vijohet me këtë model protestash siç është bërë deri më tani dhe më pas mbas datës 3 mars të mund të precipitohet në ndoshta në modele disi më të ashpra të protestuarit. Por gjithsesi, kjo vendim marrë do të përcaktohet shumë në fakt nga vendimi i datës 3 mars, vendimi i gjykatës apelit, edhe pse zoti Berisha disa herë ka mohuar ndonjë lidhje mes vendimit të mundshëm që do të marrë gjykata në datën 3 mars dhe protestave që kanë nisur opozita, sidoqoftë do të ketë një ndikim në opozitën dhe në të protestuarit si atë që po bën zoti Berisha, por gjithashtu edhe zoti Meta, pasi janë të dy bashkë në këtë aksion opozitar të këtij fillim viti. Po, do të pyes edhe për datën 3, po para se të shkojmë atje, skenari i seancës plenare i njëjti si me seancat e shkuara? Po, do të jenë sërish, por në ndryshim nga seanca javës së shkuar, këtë herë do të ketë disa deputetë të cilët rikthehen pasi e kanë përmbushur periudhën e pezullimit nga punimet e kuvendit. Janë 8 deputetë të cilët nuk mundet do të futen në seancë. Nuk është ende ditur nëse do të tentohet të hyet në seancë nga zoti Berisha, zoti Noka, zoti Spau, zoti Bylyk Bashi apo zonjat Koti dhe Bardeli, pra deputetet e tjera që u pezulluan në vendimin e djeshëm të Komisionit të Etikës, por ajo që është e sigurt është që do të ketë sërish një përsëritje pak a shumë të dy protestave të mbarshme përballë kuvendit, ku ngrihet një podium i vogël dhe rreth e përqark mblidhen demokratë dhe mbështetës të Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha dhe
mbajnë fjalime her pas herë nga deputet, por edhe funksionar tjerë të Partisë Demokratike për gjatë kohës që në nga një anë zhvillohen punimet e kuvendit. Do tjetë shumë interesante kjo seancë e kësaj të njëte Esmeralda për shkak se nëse do të përsëriten aktet e blokimit të foltores dhe në informire mos lejimit të zhvillimit normal të seancës plenare, deputetet që do e tentojnë këtë gjë do të rrezikojnë një pezullim dhe pezullimi këtëherë do të kishte pasoj deri diku më të fort nga dy pezullimet e mëparshme, pasi do ju hiqej mundësia atyre që të përballen me kryeministin Rama në seancën e datës 2 mars, ku kryeministri Rama ka pranuar që të dalë në mocion me debat përballë opozitës. E kuptoj. Me 3 mars, paradite, pasdite, ka ende një orë për protestën, kur do të mbahet ajo? Shumë herët në fakt për ta diskutuar si orarin, por edhe skenarit mundshme të zhvillimit të kësaj proteste. Po data dhe ora shkojnë paralelisht. Mbledhjet e tjera që... Do duhet priten në fakt vendimarrje të tjera apo mbledhje të tjera që Zoti Berisha pritet zhvillohet gjatë kësaj jave, por edhe në fillimin e javës së ardhshme me organet të tjera të Partisë Demokratike, siç është kryesia, grupi parlamentar apo edhe mbledhje me kryetarët e degëve, pasi mbledhja djeshme e Këshillit Kombëtar është paraprirë më herët nga një mbledhje që Zoti Berisha zhvilloi me ata që janë të deleguar si drejtues të qarqeve, pra e ka nisur fillimisht me mbledhje, një mbledhje më të vogël dhe më pas mbledhjen e zgjeruar të ditës së djeshme të Këshillit Kombëtar, kështu që do të jenë këto ditë të ardhshme, të cilat do të zbulojnë më tepër detaje si sa i takon orës, por edhe vendit të zhvillimit të kësaj proteste të datës 3 mars, e cila tashmë ka më shumë se një javë që është paralajmëruar dhe është marrë vendimi për të zhvilluar. Mirë, faleminderit Ardit për këto informacione.